Edhe babi shumë i mirë, na qiti dorën në shpinë. Babi. Shumë mirë, veç vazhdo Geri, veç vazhdo të teke. Na po të këqyrim 24/7. Ai është shpirt njeriu. Ku mos me më pamë se ja kam rregullu tringun në telefon, në televizor. A? Ja kam rregullu tringun në telefon, në televizor. Shumë non stop e ka. Lasë. Jo, mami të tha, përgatiti. Tha nuk është të këqyrë, tha non stop, tha se se lëm vesa. Jo, për babin them, për mamën. A babi që ke ka ndreqa? nevojë, Po. Okej, sa mirë. Jo, më çunët, jo, asnjëherë, po. Bravos. Ata ishin zëtë edhe me ndreq vetë, valla me thënë drejtën, qa shtri ishin? Se kom menu që janë qka shtri, seriozisht. Të ri, më të ri. Pa të ishin basa edhe nuk është që kanë hek keq për shembull se të jetu në qytet. Me i llogarit moshatarët e tyne, çështje tjetër krejt. Majnë vetën, apo? Majnë vetën, se majnë keq, a kupto, janë shumë mirë. Janë... Bravo, jo po. Mami lodhet pak normalisht, se është unet me nonën aty, ty net e koka nonës vetë. Po. Jo pak, po lodhet shumë, ama që më bo? Pa më në këtë moshë edhe me pas nonën gjallë. Nona vetë sa vite i ka basta? Nona është 86. 86. Po. Shumë i do 100 me shnet të fort. Rrofsh, po. Se e ka thënë Zoti? Babi basa kon këpuctara, Për para, po. Parë demokracia, parë demokracia, pastaj hapi dyqanin e vet. Këpuc, pastaj market, pastaj proni restorante. O sheke që ka bëj jetë luksi. S'ka për jetë luksi. Jetë luksi në atë aspektin që nuk ka hek keq, po menoj që Jo, për me e keq jo, ama Jo. e ke parasysh. Jetë mirë, se njeri shihet në pamje, a ka bëj jetë mirë ajo, basta. Me pra mirë, ama sa do si do, a kupton? Kështu që bravos për ta. S'kam pas shumë, po s'kam pas pak, apo kupton? Jo. Po të kuptoj shumë mirë ku dole, po mendoj jetë luksi në atë aspektin jo për mjete financiare, po jetë luksi për shembull mos me hek shumë keq, apo kupton kaq se njeri mundet edhe mos me pas, po realisht e man veten në farë aspekti, me që ato që i ka, e man veten, dikush që ato i ka dhe s'din me majt veten. Kështu që ata është në pamje që kanë ditë. Për me majt veten, është i pari. Bravo, jo ko. Që pa pam, edhe ai edhe mami. Po dët njej. Mirë, mami. Sa të mirë ishin. Po kështu jemi, a kupton, si shok. Jo, basta më vjen keq, unë nuk di ka ishe dalë t'jam, ata ishin yje, yje botnor. Po tash nga trëndafili del gjëmbja, vlla, a kupton. Fal, po. Ata ishin yje të Hollywoodit. Hani, kur tha mami, tha. Shpresoj, tha Luana, tha që në motë, tha të na thini mamat e vipave. Si që dhe, a, mama të gjithë. Maro, e, më dalë në televizor, e para është. Ama e përgatit ne shumë. Po mos e ka qef me dalë në televizor? Po, ishe përgatit në u shike. Po para se më ardhën E këtu. përgatitje, jo në atë aspektin pamje, po e përgatitën se si një ke zonën e Luanës, me herë e qetësoj ke situatën, vazhdoj ke me Luanën. Përfundoj me Luanën, vazhdoj ke me ty. Para se më ardhën këtu, thotë, Geria të vi mami me. A kupton? Po i ka mami, thotë, që që do të, që është. Pse nëse të vesh një gjë të bukur, a kupton se është. Ah, po u shike. Ka qef, Loshe. qef lje, ka qef. Dhe edhe babi s'pja leke mungut. Babi është. Babi pucat me maje, e, ngjyrë, ngjyrë të zezë edhe të vizlume bile. Ka, kështu i bëha porosi edhe këpucëve. Se ja porosit, ky, ja porosit kunati im, burri motrës. Kunati, a, kunati, po. Motra jetën këtu? Po, mo, Okej. Të janë të fiksuar, a kupto, A, kanë qef kështu gjë. a je bo hala daj, basta? Po më ndaj kam im nip edhe im besi kam si rrusha. Sa mirë. Qa thonë, Pa, kam si shpirt. me pas daj në repist, sa knaqësi. Pa, bravo. Kam si drita syve. Zemrat e mia. Aldrin, Emi, ju do daja shumë, shumë. E qënë mirë Liani me ta, kur të bohen bashkë? Qa thonë. Kënaqësi. Një nga arsyet pse u kthyem ishte që me nejt me Emin, me Aldrinin edhe me Perlën edhe Arin që i kam Prishtinë, kalamoj të motrës Vesës. Ah, okej, Po, po. Allah. Po besoj që Liani e, të daj, të daj ta ka fëmi. Janë në Amerikë ato. Ah, okej. Ai ka ekip basketbolli, jo, jo fëmijë, ai është i pa pa. Ah, sa? Pu, pu. Vlla ka Leoni, Leoni, nuk ka ka dhe kalamar, Sa mirë, mashallah. tre çuna i gocë. Sa mirë. O besnik, o i poshtër. A qa jeti e. Besnik o vllai Vesës, a? Shiva, është tamam tamam është djali dajës Vesës. E ke parasysh? Po janë rrit me Vesën aty dhe Vesa do të kom vlla, a kupton? A, u për Besnikun po thu? Po, po Liani thotë e kom daj, edhe Po, unë do i më them thonë është daja djali- jot. A, gjithë... I dajës. A djali dajës Vesës, okej. E vllai Vesës ka fëmi? S'ka vlla Vesa. Jam vetëm tre motra gjithsej në familje. Po ky A kam, ti pas ky ke është thonë, roli e ti pas ke dajës. thonë për çto? okej. Unë e njoh si dajë vlla, po Po, kuptoj se ky Po, sa mirë. Djali dajës Vesës, okej. ai është daja Lianit, a kupton? Wow. Ama sa mirë se e lidh me Vesa, me, do, me djalin e dajës vet. Um. Do me thonë, burri vet Shumë, shumë. me djalin e dajës. Ai është rrit, ai është rrit tamam tamam me me motrën e madhe të Vesës, sepse kanë një moshë ato bashkë. Ai normalisht ato çdo herë, më po si në si në shtëpi, si me pushime, si a kupto, daja Vesës me do në familja dajës Vesës me familjen e Vesës gjithmonë kanë qenë bashkë, a kupto, jo me jetu bashkë, ama kanë Po qenë mendoj lidhje gjithmonë. familjare në të aspektin që më Shumë të kënaq bashkë. ngushtë, janë Po, shmase të ngushta, po. ose që kam me, me çikën e tezës time dhe me djalin e tezës, apo kupto? Që si ndaj dot nga, a kuptoj, i A, kom, nga se jena familja rrit, jote e ngushtë, fiks. jena rrit bashkë, edhe... Pa, jesh i poshtër, është i pa pa. Basta djalë gjaje, çika gjaje ke? Sa mirë. Po edhe djalë daje, gocë daje kom. Po, normal. E çik hallë, djalë Kom në hallë? Itali. Po, vlla. Qa vlla. Jena familje mirë, në A, familje Unë e kam madhe. veç një hallë. Realisht kam, halla kam edhe tjera që kam i të babit këto, po kurse një hallë, vërtet e kam një hallë. Në katër halla, njëna nuk jeton normalisht. Normalisht, Dritë është normale, po njëna nuk jeton sepse ka qenë e, e, e smur, kështu. Po, është diçka ndroi normale jetë, që s'është jo, mirë, po. e, po ndroi jetë përpara Përpara moshës. Para ca kohë. Po. Jo, kam kena a kupto, po ndroi jetë para ca kohësh, edhe pa e s'ka pas fëmijë. Shkaku i Po, gjana person, po. edhe pastaj kam tre halla të tjera, kanë ë, dy kanë goca të çun, kurse një tjetër ka dy çuna Ba, në zemrat e mia. sa mirë. Keni me Idin. Unë e kam Leonardin, Danin, djemë të hallës, Domethonë, unë e djemt mitë i kom, e kom një një ven, e dy i kom një ven. Tani, qikat mizës i kom dy një ven, e një një ven. Ama krejt jetojnë jashtë. Domethonë, veç unë jom metë në Kosovë, në Kosovë. Jo, unë këtu i kam ato të hallës, vetëm të hallës madhe, kam djalin e hallës, Landin e kom Kanada, në Toronto. Vjet erdi kështu për pushime verore. I taku, po normal. Tironto, i thonë ndryshe Torontos, se janë shumë Tironsa. Okej. Shumë. E, më zemër e mija. E. Eda pastaj është doktoresha e familjes. Familjes tonë. Është kështu është. Njëshe. Eda me Benin. Zemër me Ben Beqirin. Jeni të paparë. Është mjekja familjare? Po qa mjekja familjare goca hallës time ama me burrin e vet? Aha, okej, goca hallës. Shpirtat e mi. Është doktoresh? Edhe burri vet është një nga doktorët më të mirë në Shqipëri. Apo? Sa mirë. Por mos më thonë doktori më i mirë në Shqipëri për atë sektor të vetin. Po. Po i du shumë. Janë të jashtëzakonshëm. Të fala. Ju du shumë. Puthini Sarën dhe Erdin. Ndjetza Majlinda edhe Besi edhe Kozi love you. Një njerëzit e Instagramit tim dhe njerëzit e shpirtit dhe zemrës time. Madje Eda është shumë e lidhur me mamin tim, më kupto goca hallës. Me do të thonë asaj, si ajo i bjen motra ime, po, ajo shumë e lidhur me Edën. Po, ajo i bjen me kon me grunë e dajës. Po. Si me grunë e dajës? E, po. Po, se grunë e dajës i bjen me pas Edhe, edhe motra ime për shembull është shumë e lidhur me Edën. I kanë motra jote ka qenë e vogël. Me Edën. Motra jote pra, do të thonë me çikën e hallës, po. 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 Edhe kur ishte kështu në gati gati për fejesë, edhe lidhur. Rrinte vite flete te ne Eda, kupton? Mm, edhe merrte në telefon Beni. Burri vet që mm. janë sot. A, po shumë serioze, ishte profesor, por a kupton, në që në atë kohë, doktor kështu. Alo, Arben Beqiri, aty është Eda, e po E kafshën në telefonin, po. Sa i pa pa. Sa mirë. Shumë mirë, jeni kënaqë. Kur kam pas ulçer unë, që s'më mushte menja me shku me, se kam, kam vujt shumë nga ulçera për para. Shumë, shumë, shumë. Ulçera? Ulçer në stomak, në lukth. Ah, okej, okay. bakterie? Jo, po, okej. Okay. Ajo, po, okay. Sa 7 dhëmballa me të dhimta, po, po, po. Pa gjumë, pa, kupto, keq. Edhe deri kur më mush menja, shkova te, te Beni. Të shëroi. Ua. Çfarë shërimi. Si me dorë? Si tamam, si më, si më bë magji. Sa mirë. Jenë të shumë me bo plane. Po të bëjnë që dunë. Ik ma mos mu merr me ta, ik veç anësh liqiti. Liqiti se këta kanë më ra në gropë vetë. Um, Bëjnë që dunë, jam të folë për familjen. Që dunë të bëjnë. Edhe unë i kam dy mesa, janë të vogla, të mira, i du shumë. Jashtë janë, a? Mm, në Gjermani. Po Është Ajana edhe Inana. A s'ka njerëz, s'ke njerëz tu? Njerëz familjar, të Xhaja, daja. Jo, krejt i kam. Në fakt jo, dhe pi dajve janë krejt jashtë, po në Kosovë që kam me thonë është babi me nusën e vet, gjyshja jeme është mami jem, gjyshja e dajve, është daja Islomi me Kosovaren, fëmija Ardiani, Ardiani, Ariani, s'kam mo, po edhe një teze kam Gjakovë, tezja Gone, shumë pak jemi në Kosovë. Normalisht është halla tjetër, qika e micë babit, do më thonë është halla Ajshe që i ka vesën, vesë, Vesa kanë, y Vesa fakt. Po Vesa thirrim, është Diellza, Edmondi, Egzoni, çta. Unë kështu i kam. Po, dy gjaja, do më njoni, dy gjaja më kanë ndru jetë. Njoni kohët e fundit. Paç dritë shpirti i tyre. Edhe një tjetër më ka ndru jetë para ca vitesh. Pa i ka qenë një nga më të bukurit e Tiranës, a kupton ai tjetri ai që më ka. Sa mirë. Fatosi. Qa kingu. Çfarë moshe ka pas? I këpuste, ë? Kënë i këpuste? Lulet nëpër lulishte. Sa i keq, o zot. Çfarë moshe ka pas? Kur vdiqe? Po. S'e maj men, po i ri, pra. I ri, e, po du me dita është i ri, po. po. Janë mosh, mosh, mesatare. Edhe... Mesatare. I papam ka qenë. Ai ka katër fëmijë. Tre, tre djem, një vajzë. Goca, goca më duket është jashtë tani. Po. Goca e çuni, njëni çuni. Do me se i ka pas binjak ato. Mm. Dy tjerët janë këtu. Pastaj xhaja tjetër. Gjithsecili punë të veta, të bjen shumë rrallë. Kujtimi pastaj edhe i me dramë familje i shkreti, po... Tash është jashtë, apo? E, ka një djalë tani, edhe... Ja. Deni, se jena rritë bashkë. Bravos. Uh, realisht që me thonë drejtën për shembull, uh, për shembull kur e kur të njëjtë të thonë që për shembull shihem shumë rrallë me djemt nis për shembull se diçka, tham ua, që shumë rrallë më pa për, për mos me jo, thonë hiç. Jo, tash kallzojnë ty, mm. tash ku po du më dal. Unë jam rrit me djemt me djalin e mis me çikën e mis me vllaun tem thuja, deri në moshën 17 vjet. Në moshën 17 vjet vllau jem shkoi atje, në fakt po unë më i ri isha kur shkoi vllau jem në Gjermani, djali i mis shkoi atje, çika e mis shkun atje. A më beson se qëtash ta besoj ty çka je tu thonë? A e dim pse? Se vin një verë, shkojnë te dajt e vet, shkojnë në shtëpi na përgjan unë jam në Prishtinë, jam në punë, jam me angazhime, s'më bjen gati kurrë mu pa me ta. A më beson që sh, kur ke gjyshi gjallë, me t'i pas shpirti, isha tu e diskutu me të, thash bab, thash, ku ti bëj 75 vjet, thash, unë thash du, thash edhe hiq mos paça parë, thash du me një një kredit të vogël, thash 2-3 mijë euro, thash du me ta festu 85 vjetorin. Thash edhe pasha të madhin zë s'ki rren, thash du me hi thash kredit, jo 2-3 mijë euro, realisht mos bëhet rren, po i kom thonë thash du me hi thash një kredit, thash që krejt thash çka janë jashtë, thash unë du me ja pagu thash biletat, Edhe me ardhë. Pasha Allahin që shtu e kom pas, thash, doj me marrë, thash, një restorant, thash, një darkë, thash, edhe krejt, thash, çka janë jashtë, thash, me hallën një hane, me thmit vet, me djemt mi, t'mi, thash, me djemt tu, thash, krejt, thash, du me ja pagu, thash, biletat, thash, me qëtë kredit, thash, edhe me ardhë, thash, në Kosovë, në Kosovë, thash, edhe me festu ditëlindjen tone, thash, Taulanti, nuk i ka ra me pa Danin, do me thonë djalin e hallë, zet, si ka ra me pa që sa e sa vjet, do me thonë djali i hallës tem nuk i ka ra me pa djalin e micës tem që, që u lind dhe u rrit hala se ka pa në jetën e vet. Që kjo është problemi që unë e kam pak, jam shumë i dhënë mas familjes, po s'munësh, tash jam tu e kuptu që për shembull djalin e micës tem, çikën e micës tem, uh, vetëm ta gjithë i lirë isha se vinë shumë shpesh, se ta gjithë ma herë jo. Më ka marrë malli me pa për shembull Taulanti, më ka marrë malli me pa Urtinin. Tek njëshi. Ua, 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 ua.